Nuk kam qenë në djeni. Sali Berisha zbuloi çfarë ka vënë re në llogarinë e tij bankare dhe del me thirrjen e papritur drejtuar parlamentit. Ish kryeministri Sali Berisha ka njoftuar se në llogarinë e tij bankare është derdhur nga parlamenti dieta prej 75.250 lekësh për muaj shkurt. Berisha ka deklaruar se nuk ka pasur djeni dhe i ka kërkuar parlamentit ti të rreqë lekët. Ja dhe postimi, njoftim. Sot nga mediat mësova se në llogarinë time bankare parlamenti ka derdhur për muaj shkurt dieta për muasi dhe për 93 deputet të tjerë shumën 75.250 lek dieta. Lidhur me sa më sipër, deklaroj se unë nuk kam pasur as një loj djenie për këto dieta, i kërkoj parlamentit i të rejqë ato nga llogaria ime bankare ku i ka derdhur. Unë jam deputet i qarku të Tiranës dhe si til nuk do të pranoj as një diet deri në fund të mandatit. Lëvizjet e mija jashtë qarku të Tiranës do t'i përballoj me të ardhurat e mija.